Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ishte në Puko ofroi mbështetje për kandidatin e Aleancës për Shqipërinë Europiane Gjon Gjonaj. Nga ky takim elektoral mes entuziazmit dhe mbështetjes që i ofroi nga të pranishmit në shesh, kandidati Gjonaj premtoi ndryshimin e Pukës në 4 vitet e ardhshme. Pas disa vitesh ke Shqipërisë, qyteti i Pukës dhe ish njësitë vendore Xhexhat, Çelës, Rrapë, Lufçarret janë konstatuar si bës më kesh. Probleme në rrugë, strahim, bujësi, biznesin e vogël, punësimin, mungesa vizioni për zhvillim dhe një serë arsye tjera që kanë sjellë gjendjen e rëndë social-ekonomike dhe kanë zhytur bashkinë tonë në kolaps financiar deri në 300 milion. Ne do të përmirësojmë infrastrukturën në tërësi, duke hartuar edhe me miratuar planin urbanistik. Do të ndërhyjmë për ndërtimin dhe restrukturimin e rrjetit të urave të bardha dhe xheza, ujmbledhëse dhe sistemin e ujitjes. Kemi menduar disa forma mënyra për të minimizuar varfrinë nëpërmjet rritjes së punësimit, duke parë sektorin privat si partner dhe promotor të zhvillimit ekonomik. Ne do të krijojmë lehtësira fiskale për investitorët vendas dhe tuj, që do të vinë për të investuar në strukturat pritse për turist si bojtina, hane, hotele, njëkosisht synojmë zhvillimin e turizmit malor të bardhë dhe të xhelbër. Jemi të bindur që do të arrim të sjellim investitor në bashkinë Puk dhe për rrjedhoj do të mundësojmë hapjen e vendeve të reja të punës dhe rritjen e të ardhurave. Kemi gjetur zgjidhjen për të pastret që do të strehojmë objekte ekzistuese të cilat janë përzit bashkisë Puk nëpërmjet rekonstruksioneve të tyre duke i kthyer mbiete të përshtatshme për banim. Ne do të ndryshojmë realitetin e rendit social-ekonomik me cilën është zhytur bashkia jonë duke bashkëpunuar me qeverinë shqiptare. Kryeministri Rama shprehu garancinë e mbështetjes për zotin Gjonaj, teksa premtoi ndryshimin e Pukës, duke e futur atë në listën e qyteteve që do të rilindin pas 21 qershorit, siç tha ai. Kush e do Pukën, një bashki dhe një zonë që ngjan me Tiranën dhe me bashkitë e tjera të zhvilluara të Shqipërisë, të votoj Gjonin. Në këto 18 muaj qeverisje, ne jemi të vendishëm që nuk kemi zgjidhur gjithë problemet e 20 vjetëve, as kemi shëruar të gjitha plagët e 20 vjetëve, por ama jemi të bindur se kemi dhënë provën e sigurt se jemi e vetmja forcë që ditë bëj shtet. Unë duhet ju them shumë thjesht që 21 qershor ju keni dy mundësi. Të votoni që të vazhdoni kështu si që jeni, që Puka të vazhdoj kështu si që është, që do të thotë shkoj keqë më keqë, ose të votoni për të bërë ashtu si që meritoni. Unë nuk ju premtoj që për 4 vjetë Puka do bëhet si New Yorku, por ju siguroj se mbas 4 vjetësh dy liçenet e mrekullueshëm nuk do jenë gropa ujërash zeza siç i ka lënë sot Partia Demokratike. Edhe ky shesh ku jemi mbledhur këtu nuk do jetë si një vend i shkret që mbushet vetëm kur ka fushata elektorale, po do jetë një shesh model ashtu siç i kemi transformuar sheshet tani më këta 18 muaj në shumë bashki në Shqipëri. Nëse ju do të votoni Gjonin, detyrimi im, detyrimi i qeverisë ta jush do tjetë 100 fish. Dhe ne do të bëjmë për Pukën në 4 vitet e ardhshme më shumë se që kam parë sytë ju në 25 vjetë marrëdhënies bashkë. Partia Socialiste e Pukës e konsideroi takimin elektoral si fillimin e festës së fitores së 21 qershorit.